أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم Falëndrimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Xheleshanuhu. Salavatet tona qofshin mbi vulën e pejgamberisë të dërguarit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Sonte inshallah taala do jemi në pjesën apo skenën nga jeta e pejgamberit të Zotit Yusuf alaihi salam, ku atë dëshiruan që ta burgosin shkaku i mos pranimit të një akti të shëmtuar. Bashkëshortja e udhëhecit të Egjiptit asaj kohe, nga turpi dhe skandali që kishte dalë në popull dhe duke u bisedu në qytet për ngjarjen e saj, ajo që ta pastron vetë vetën, apo që ajo të ndihet më rahat në shpirtin e saj për aktin që kishtë bo, ajo i kishtë thirë gratë e Paris, sepse ata ishin shumica që e njifnin dhe e përgojoshin për rastin e saj me Jusufin a.s. Dhe ajo e vendosi që t'i thire në gosti. I thiri të gjitha misafir dhe u adha ka një pemë dhe u adha nga një thikë që shërbehen. Dhe kure paset gjitha gratë janë duke qoruat o mollët me thika, në qatë moment i tha Jusufit a.s. dil tash para këtyne të shohën. Dhe ata në moment kure pan Jusufin a.s. si ishin duke i qoru mollët, aqë shumë ishin habit pas bukurisë Jusufit a.s. sa që edhe gishtat kishin fillu t'i presin, por nuk e kishin djej dhimbjen nga mahnitja me bukurin e Jusufit a.s. Dhe në këtë moment, kër e pan Jusufin a.s., ata deklarun dhe than, ky tha nuk qenë ka njeri, ky tha qenë ka ndo një melaqe. Dhe shkaku i kësaj, pastaj Zulejha, ju tha, e po ky tha është ai personi me cilin ju thot po më qërtojni pëse unë së në këmbo sabër. Unë tha, dëshirova që këtë tha të tërheqi ka vetja, por ky tha unë mbrojt fort. E unë thot, ose kam të burgosi këtë, ose ki ka të ndëgjoje që ka i thëm unë. Shifja gjemat, derin qëfar deregje kish ardhë humbja e kontrolit të Zulejhës. A shumë e kish humbur kontrolin bi epshin e vetë, sa që ma jo fsheftas, po edhe publikisht thojte se unë deri sa ta qoj këtë të boje zina me mu, unë ose kam ta qoj në burg, ose ki ka të pranoje atë që i tham unë. Dhe ma nga kjo kuptohet se asaj i kishte plas mbarja, asaj i kishte humb turpi, dhe pa turp, pa mbare, ajo deklaron të këto fjalë para masës e njerëzve. Që na jep të kuptojmë se njeriu është në vetë vetën e ti. Njeriu është në kontrol, deri sa nuk i ka humb mbarja. Në moment kër i humb mbarja njeriut, ai e humbën kontrolin mbi veprimet e veta. Njeriu që nuk ka mbare, ai më nuk e din se çfarë punë është bën. Për të krejta veprimet janë të lejuame pastaj. Ai konsideron të gjitha të lejuame. Ai i shkelën rregullat e Zotit, ai i shkelën hududet e Zotit. Ati më nuk i intereson as pak se çfarë pasojë kanë veprimet e veta. Dhe këtë duhet të kenë shumë kujdes të rrit, që fatkeqësisht
nuk i kemi në përgjamia shumë pak. Por të rrit duhet shumë të jenë të kujdesshëm kur është në pyetje çështja e martesës. Duhet të jemi të kujdesshëm, mos humbim inatin brenda familjes. Se pejgamberi jon alayhis salam na tregoi se njeriu me dënimin më të ashpër në botën tjetër do të jetë një burr që është dejudh, apo që i themi ne dejus, person që nuk ka inat çka bëjnë gratë e shtëpisë vet. Njeri që nuk i intereson çka bën gruaja e tij, çka bën vajza e tij, çka bëjnë motrat e tija, nuk ka kurrë fare inati. Dhe ky person do ta kese dënimin matron. E ky personi që ishe martu me Zulejhën Azizi, i asaj kohën ministri i finansave të Egjiptit, ai i kishte humb, do thot, inati për gruën e vetë. Edhe pse e kuptoj skandalin që ka kishë bo bashortje vetë, ai për sëri vazhdoj martesën me të. Andaj trit kujdes se kanë e merë për gruën. Sidomos i riu, duhet të shikonë që mos jetë bashortja e ti e arshme grue pambare. Se nëse është grue pa turp, atëherë gjithë jetën e ti do të kesin vështirësi. Gjithë jetën ai do t'jese në presionin e qenurit me një bashorte e cila në çdo moment mund të trahtoje. Ajo vërehet nga mënyra e të folurit. Atë bashorte, nëse e shet një vajzë që donë të kita zgjede për bashorte, duhet të shikon se si silët ajo. Qfar sjelje ka ajo me njerëzit? Qfar sjelje ka në publik? Nëse ajo hap të zip, në publik, në vende të hapura, qeshen me zatë nalt, folet me zatë nalt, hecen duke u lazru, aso i ka humbarja. Andaj kujdej se ajo që s'ka mbare nuk bëhet grua e shtëpisë. Ajo që s'ka mbare nuk bëhet reje. Ajo që s'ka mbare nuk bëhet nanë si duhet. Andaj duhet shumë me qenë të kujdesshëm të rrit se cilën grua e zgjedh për bashortën e vet. Cilën vajzë e zgjedh për bashortën e vet. Nëse nuk ka mbare, largo prej saj. Nëse e shese nuk ka mbare para njerëzve, hik prej saj. Nuk duhet ajo në shtëpi tënde. Nuk duhet ajo në familjen tënde. Ajo që s'ka mbare, ajo do ta kthejë fjalën ty. Gja ktheje vjerit, gja ktheje vjerës, gja ktheje kunatit, gja ktheje kunatës. Krejtve thot, ajo nuk i intereson, as nuk i skuqet fytyra se çka të bën. Ajo nuk ka mbare se po koritet. Sa sa i ka humb fytyra. Ajo nuk e ka dërt se dikush ka të thote për ta. Andaj, këta nuk bëhen bashort e shpije. Kjo nuk bëhet zonj e shpis. E duhet i riu ma herët ta kuptoje mentalitetin e bashortës të cilën do në ta marë për krye, dhe ta sheh, nësa ajo nuk ka turp, largohu sa ma largë prej sa. Jo rasisht, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na tha në hadith, se kush nuk ka mbarë, ai tha bon çka don. Ai që s'ka mbarë, për të krejt ajo normale. Ati si skuqet fytyra për kur gjon. Ai nuk mërzitet për kur gjon. Jo rastësisht mbarja është prej parimeve të cilët tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem se imani i ka tha 70 disa dek. Më e nalta pjesë e imanit është ta shahadeti la ilaha illallah. Më e vogla dek e imanit është ta heqsh një bërllog prej rrugë. E në mes këtyne është ta mbarja. Edhe mbarja është pjesë e imanit. E një person që s'ka mbare, ai edhe imanin se ka të kompletuar. Një vajzë që s'ka mbare, ajo edhe imanin se ka të kompletuar. Hik prej saj. E Zulejha e cila ishte bashortja e Azizit, e shumë se pa mbare folte për çështjet e epshit vet para grave tjera. Jo rastësisht pejgamberi alayhis salam se Zoti i urren shumë ata gra
të cilët natën thot flenë me burin e saj, natën thot qëndron me bashortin e saj, dhe bëjnë akte intime, e kur zgjohet thot mëngjes shkon shoqeve saja, të familje saj dhe u kallëzon se çka ka bën. Kjo është e humbje mbarës. Nuk kallëzon çka ke bën me bashortën tënde. Nuk kallëzon çka ke bën me bashortin tënd. Këto nuk janë muhabete të cilët dalin majdan. Nuk janë muhabete që bëhen kafe, nuk janë muhabete që bëhen publik. Ato janë çështje mshefta. Andaj pejgamberi alayhis salam tregoi se është prej njerëzve të urrejtët ai i cili gjatë natës bën akte intime me gruën e tij apo gruaja me burin e pastaj dalin mëngjes dhe ju tregojnë tjerëve se çka kanë bën. Kjo është humbje mbarës. Ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm që mos na humbe mbarja. Po ashtu, nga kjo ngjarje dhe në këtë moment Jusufi alayhis salam çka tha? Për mua tha burgu është më i mirë se sa të pranoj tha ta bëj këtë haramin që ju më thirrnin ta. Për mua thot më e dashur të shkojmë në burg se sa un tha të bëj në shkallën e zinas. Dhe ky person që Allahu Xheleshanuhu e zgjodh nga mesi njerëzimit për ta bëu pejgamber e shohm çfarë morali të lartë ka pas. Që nuk ka dash të andote pastërtin moralet të ti. Gjematin dhe rumë, Jusufi a.s. u bo razit, shkoj e më burg, a më zbjeren nivelin të bjeren harëm. A kemi nësot kësi musliman, që është në gjendje dhe burgin të haje, shkoj e më burg, a më se boje haramin. Shumë të rallja në ta. Sot kemi njerës të cilët jo në përpun shtetrore, dhe dikush e shantazhon ata, unë si mos e bëjsh ti çket korrupsion, unë të çes pi punë. Edhe do ma qenë njëri mirë, njëri musliman, ndoshta 5 vakte fal namaz, kur ta shofsh nisën punon me korrupsion. Nisën me rishfet për njerëzve. Dhe kur ti thosh atë njëri, po ti gjali mirë, falën namaz, pse thot punon me rishfet? Po ma lipin pa qetër ato udhëheci që më kanë shtim punë. Po tash ti hien haram për ta mbajtë në vend punë. Për ta mbajt një vend pune, tash ti do të gjitësht në harame. Tash ti do të apranësh rishvetin, do të apranësh kamatën, do të apranësh korupcionin, do t'i apranësh gjitha harame të Allahut vetëm për ta mbajt një rogë, vetëm për ta mbajt një vend pune. Allahus ta ka lithë rëskin për harami, këtë mbaje me në gjdo her njët. Allahi nuk e ka lithë rëskin tënë për harami. Ama shumë njerëzi sot vu ka bo normale të haje haramin, edhe i duket kur gjo ajo puna e shtetit, edhe pse duhet vjedhagje, edhe pse duhet bojë korupcion, edhe pse duhet bojë rishvet, krejta i duket normal, thot, kur gjo nuk jam të bo, pun shteti është, po pse më pun shteti as ka haram, pse jem pun shteti tash Allahit i ka falë kejt atyja, qka të të kujtohet bëjsh, shë që duhet jemi shumë të kujdeshëm, se për një vend pune, nuk rrezikohet ahireti, nuk rrezikohet bota tjetër ta humbish për ta mbajtur në vend kësaj dynjaje. Haramin që detyrohesh ta bësh, ose ti do mundosh ta largosh atë haram prej asaj vendit punës ku je, ose ti do të largohesh prej aty. Ama jo ta pranosh haramin, se pastaj mund bëhet shkak që ta humbish ahiretin për një rrugë të kësaj dynjaje. E Jusufi alayhis salam tha për mu, tha ma i dashë, tha është kum janë burt, se të bi, tha në haramin e zinas. Po ishte pa faj. Si të shkohet në burt pa faj. A ishte në dy zgjedhje, ose të boje zina, ose të shkohet në burt pa faj. E Jusufi a.s. e zgjoth të shkohet në burt pa faj, se sa të boje zina e të bëhet fajtor pastaj. Njëherë, një filozofit të cilin shteti akuzonte dhe e kish bo që ta dënojnë me vdekje dhe duke e qitë në atë sheshin ku do ekzekutojnë dënimin, gruje e vetë duke qajt i tha o burë tha jënë duke dënu pa faj. Tha i gruje, pse tha kështë qef tha të bohëm i dënu me faja? Po tha të kështë qef fajtor halama kesh, ma mirë tha të dënohëm pa faj se sa të isha dënu për faj.
Kur të jem fajtor, atër dhe ishte turpi hala më i madh. Dënim po, ama edhe turp. E tashta kom dënim, ama berën turp nuk kom. E më mirë është dënosh pa faj, se sa kur dënosh me faj. Fajtor kur i e, atëher i e fajtor. Ndërsa, kur dënosh pa faj, Allahu Gjeleshanu një dit do t'a jape zgjidhje. Allahu Gjeleshanu do t'ape rrugdalje, si që i dha edhe Jusufit a.s. Dhe kur përfundojnë në burg, në atë qelin ku ishte në burg, i kishte edhe 2-3, edhe 2 veta të cilët ishin në burg bashkë me Jusufin a.s. Dhe duke qëndru në burg, një natë se thuhët Jusufi a.s. 7 vjetë ka qëndru në burg. Në disa verzione historike thuhët 9 vjetë ka qëndru në burg. Pa marë për asysha 7 vjetë a 9 vjetë, dhe thot një periudhë gjatë, Jusufi a.s. mbet në burg pa faj. Dhe këto dy shokët e burgit që ishin bashkë me të në qeli, kishin pa andër. Dhe pejgambert e kanë ditë edhe komentimin e andrave. Dhe kur u zgjuan mëngjes, i thanë, ne tha kemi pa andër, a mund thatë ne e kallëzojsh ta komentimin e kësaj andre, se e shohëm se ti e një njëri mirë. Çfarë andre tha keni pa? Njani tha, unë këm pa andër duke shtryth rush. Tjetri, tha, unë tha këm pa andër duke quthët buk, edhe duke pas thët buk, temcin thët të krya jeme. E këm vu thët temcin në kryen teme, edhe thët prej sajt e hangër buk. Dhe gjemat, Jusufi a.s. ua ka zoj komentimin e kësaj andre. Ua të regoj kuptimin e kësaj andre. Tha, ty tha, po para kësaj është interesante një metod që e përdori Jusufi a.s. Jusufi a.s. nuk ju ka zoj më njëherë qëfar kuptimi ka andre. Por njëherë i thirin fejë. Njëherë vaboni me dije të uhidin. Ju të regoj se qështja me rëndësishme njëtë, është besojsh në Allahun një. Se natë kohë, natë popull, njerëzit besojshin idhujt. Dhe në shumë vende në përbot, ka qene për hapët idhujtaria. Dhe njerëzit nuk e besojshin Allahun, besojshin në idhuj. Edhe Egjipti ka qenë qatëfor, besim pagan, besim me idhujtari. Dhe Jusufi a.s. i thiri në besimin në një zot. Dhe tha se populli gabimishta beson në idhujt, kur me drejt është të besohet vetëm Allahu si Zot. Allahu tha na i ka dhënë neve gjitha mirësi dhe u boni thirje në besimin në një Zot. E pas ju a boni me dije besimin në një Zot, u tregojmë bi një shmëri në Allahut, u a tregoj realitetin e fes, atëherë në fund, u a tregoj komentimin e andrës. Tha ti tha që e ke pa vetin, tha duke shtyp tha rushin, ti tha dë bohë shërtor në palatin e mbretit. Ti tha dë bo shërtor, kjetë i qoj shpije, thot, mbretit. Në thot, dë punojsh në palatin e mbretit. A ti thot, që e ke pa, thot, andrën, duke pas të temcin me buk të kryja, dhe duke hangër zojsh prej saj, thot, ty thot, kajnë të dvarin, kajnë të të krytëzojnë, kajnë të dënojnë me vdekje, dhe kanë të të lanë, thot, në të kryqin që ashtu varët, edhe prej gjenazës tënde, prej trupit tënd, thot kanë të vinë thot zëqt, sorët, laskrat, dhe kanë thot të hanë trunin, thot ashtu varët, duke qenë ti i varët, dhe kjo thot ka marë fund që kështu. Dhe kuptun komentimin e andrës. Po këto ka e panë se Jusufi a.s. ishte njëri mirë gjemat. Ka e panë se Jusufi a.s. ishte njëri mirë. Sa to i thanë të shohëm se je njëri mirë. E kishin pa vazhdimisht duke u sjell me të butë me njerëzit në burg. Kishte pa se njerëzit të cilit kishin qenë të smund në burg, kishkojte dhe undihmojte. Kur i kishte pa njerëzit të cilit janë duke ndejt, ki kishkoj, kish përshëndet. Dhe u kish ndejt në ndihmë njerëzive. Dhe kishin pa se Jusufi a.s. nuk është sikur njerëzit tjerë. Gjemat, duhet dhe njëherë islamin të reflektoj me punët tona. Me veprat tona, me sjelljen tonë, me veshjen tonë, duhet të tregojmë se jemi musliman. Jo vetëm me fjalë. Me fjalë musliman nga ana tjetër të bëhemi kurse jemi
as pak në lidhje me këtë fe. Jo, punët duhet të jenë përputhje me fjalët. Nuk bën të jemi musliman që fjalët i kemi ndryshe e punët ndryshe. Dhe Jusufi a.s. ata e panë se është njeri shumë i mirë. Nga sjellja e ti, nga bukuria e veprave të ti, nga pamja e ti, muslimani edhe pamjen duhet ta keset mirë. Muslimani duhet kujdeset edhe për pamjen. Njëherë kishë ardhë një person të pejgamberi a.s. flokët e shkallavitme, i pa krehët, i pa lamë, teshet e ndëtta, dhe kishë ardhë të pejgamberi a.s. Resulullah a.s. i tha, ti tha, ki e tha pasuni? E pyti më, së fugara? Tha, ki e tha ti do një farfej pasuni? Shta po, tha, i kom ketat mirë, tha punoj, kom dhen, kom lukë, kom deve, kom toke, i kalzoj që fartë mirë shka. E po tha, pasi Allahut ka dhenë, tha të mira, të mira të Allahit në duken, tha të ti. Nësa Allahit ka dhenë të mira, të ka dhenë pasunit, të ka dhenë pare, jo të vish me roket vjetra atër. Jo të vishi pa krejt. Për nga mire e sam një personi që i kish flokët, ashtu i tha, nësa Allah tha të ka begatu me flokët mira, tha krejhi flokët. Pra nëse ki e flokë, krejhi. Më rritë gjithë ditën si me kanë për gjumsh, si me ungrët prej shtrati. Ndreqi ato flokët, ndreqi teshët, shif kur dalë shdikundja, vinë gjamia, shkon dikun misafir, po ke punu, elhamdullat që punujmë, krejt edhe është mirë që punujmë, po kur dalë shprej are, trandu pak, mës dila shtun edhe është ket dheje, ket pluhën, ket kasht ka kryja, hajde të qashtun gjami. Po son regu, nuk është mirë gjema, nuk është tërbije islam ajo. Ki e pare, blejë një parfum, ke dalë në penzi, ki e penzi, merë 7.000 denar, 9.000 denar, po gjie 200 denar një parfum të reqë e hëngë. Edhe liju dë njerë kur dalë shberem gjami, ose kur shkësh misafir t'i kundi, liju pak, dhe t'vi e era mirë. Pse t'vi e era tokë, pse t'vi e era... Ka zgjidhje qdo sentë. Ne duhet punojmë, ama jo, për nga mire ale islam njëherë në gjuma, e vrejti se vinë era gjerës në gjami. Për nga mire ale islam gjami në Medinës, e pa një era rëndë. Tha pse ndodhë kjo? Ato i tregun se prej toke, se dhe ato e punojshin tokën, bujqësi, me punë, me tokë, me malë, me hajvonat. Thanë, dhe prej tokë, prej punë e vim dhe në gjami. Tha jo. Njëherë tha, dhe shkoj një shpi, dhe bëj një gusëll, dhe lafni, e pas taj tha dhe vini në gjami. Edhe për nga meri ale islam, qka tha tjetër? Kur dilni tha për në gjami, tha parfymosni, vëndoj një pak miris. Po mës pash hish miris, sot mere një parfum edhe pi gruës thonë dhe fundi-fundit pak ndrojat erë më të dvjera gjersë në gjami. Në vend ku i e publik me njerëzi, duhet vjera mirë. Pse për nga mire ale islam e ndaloj njerin që kur shkojë në gjami mës haje qepe hudër? Pse se pas të dhe vjera në gjami? Aj që ka të falet nga ty, duhet i zjetë frimë ati. E që mës jazansh frimë në dikujt, kujdes. Pra ne duhet shikojmë gjemat, jo vetëm për vetin tonë, po edhe tjerë. Kemi shku në gjami, sot tribun, gjami, dikundi, okej, okay, shko, mirë, ama limozinët këtë nuth, këtë blokumë, saraj. Qëfar tërbijo është ajo? Mirë që shkon t'in gjënë dërsë, mirë që shkon t'in baso gjallarve, ama qëfar islami jetë e paracit jashtë? Ti mirë ke him brenda t'gjësh dërsë, ama veturën ku e ke lonë? Pse ke bloku ti një katundë? Pse ke bloku një qytetë? A e mendonë këtë dë njëherë? Po së më intereson më unë kom hitë gjojtë dërës, hati, tash e ke knaqë. Harom të koftaj dërës. Nuk o dërës gjemati mbrenda në gjami safët drejt e jashtë a gjeveturët parkingin keqë shtremët. Nuk o islama jo. Islami nuk të regohet vetëm të safët e gjamis. Islami të regohet edhe jashtë. Islami kalzoj edhe në parking. Islami kalzoj edhe në rrugë kur shkojsh. Edhe në furë kur shkojsh. Jo, unë kom hitë blej buk tash të midis rrugë që të dalo veturët. Po ka da se nuk je vetëm ti në dynja. Dalun prej gjamije, mi disu dhe hecën agjia. I sfiratën, ka dal pi gjamije, ki ta shpi me dal pi gjeneti. Po hani, pse ke dal pi gjamije, liroj u dhe më hecë mi disu dhe. Nuk o islama jo. Pra, islami nuk kalzohet gjemat vetëm sa reqate i falën. Islami do të atregojsh në gjdo sfer tjetës, në gjdo moment tjetës kalzohet islami. Dhe kështu,
ishte ki pejgamber i Allahut që me sjelljen e vet i bojte njerëzit ta kuptojnë se ishte njeri mirë. Dhe nëse njerëzit kur të shohën ty, u shkon ndërmend Allahu Gjeleshanuhu, u shkon ndërmend puna e mirë, atër ta dish se je njeri mirë. A ka njerëzin ka tundin tënë që kur të shohën ty u shkon ndërmend e mira? Boja pytje vetit tëndë. Nëse njerëzit kur të shohën ty u shkon ndërmend e mira, dije se je i mirë. Ama nëse për ty kërkuj si shkon goja, thot e njeri mirë, valla atër kujdes. Kujdes e nëse njerëzit nuk din për të mirë, do shta dhe ta Allahu si kje pun të mira. Nëse për ty asë njonin katun nuk folën mirë, ta dishtë dhe ta Allahu nuk do t'i eshi mirë. Kështu që kujdes me njerëzit se si silësh. Mos me ndo se valla unë të bëj përlok me njerëzit e te Allahu të shkojnë gjenet. Nëse i ke prish punët edhe me njerëzit, edhe ta Allahu s'do t'i eshi punët mirë. Andaj, të jemi të kujdesshëm se me çfarë sjelljesh paraqitemi para njerëzve, Allahu na i përmirësof sjelljen, Allahu na bëft mundshme që nga sjellja e pejgamberve të marrim mësim dhe ato mësime t'i vendojmë në jetën tonë përditshme. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.